Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka arrestuar ish kryetarin e bashkisë Durrës Vangjush Dako, si dhe ka lëshuar urdhër areste për 9 ish zyrtar të tjerë. Të akuzuarit janë ish zyrtar të zyrës juridike të bashkisë, urbanistikës, Inov, Aluizni, përfshirë dhe një administrator kompanie private. Ata akuzojnë për korrupsion, shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentash, ndërsa janë zhvilluar kontrole në banesat e tyre. Hetimet kanë nisur për procedurat në ndërtimin e këtij pallati që po shihni në pamje. Kujtojmë se ish kryebashkiallku i Durrësit Vangjush Dako u mor në pyetje disa herë në SPAK. Ai ka dëshmuar për disa orë për hetuesit në lidhje me një objekt pa leje. Bëhet fjalë për këtë ndërtim, i cili ka pësuar dëmtime të rënda nga tërmeti, po pavarësisht kësaj, Dako ka dhënë leje dhe ndërtesa të legalizuara në kundërshtim me ligjin. Urdhër aresti nga SPAK për Dakon mësohet se ka të bëjë edhe me një tender tjetër, ku i shkaktuar një dëm shtetit në vlerën e 180 milion lekve. Dako është pronar dhe një pallati tjetër me 11 kate në Durrës, deklaruar me kosto 70 milion lek. Në mbasdite, Dako u pa në drejtorin vendore të Tiranës, nga ku u vu dhe një mburoj për të shmangur kamerat dhe më pas mbriti edhe avokati ish kryebashkiaku Dako, Petrit Ismaili. Dako është lakuar si një nga kukat e pastrimit të parave në Durrës dhe pjesë e dosjes 339, ku përgjimet e lidhnin me trafikantët e drogës në Shijak. Përgjimet, pjesë e dosjes hetimore për grupin e vëllezërve Avdulaj, të dëshuar për aktivitet në fushën e drogës, tregonin lidhjen e zyrtarëve socialistë në Durrës me element të krimit dhe ndikimin e këtyre të fundit në fushatën zgjedhore të vitit 2017. Po, va falo, këtu me mu direk dhe për dhe kam këtu live, për balë, për volin, për në gjëmë. E më një takojmë në Durrës atë? Jo, do takojmë atje, e kemi lorë ajin atje, vlaj, marojin. Do takojmë atje ka dreka, se zbëz, ne të marëmi që punë me anin tu, po prezi me anin, se po shkoj ke bashkia vaje, po prez vlaj, të kemi për dhe. Përgjimet, vënë duke lidhje direkte, që Astrit Avdulaj, kreu i grupit mbante me kryebashkiakun e Durrësit Vangjush Dako, si dhe angazhimin e Avdulajt për të siguruar vota për Partinë Socialiste.